ka vrapuar pa u ndalur as pak, duke sfiduar edhe motin e keq për t'i bërë dhuratën më të bukur Shqipërisë në një ditë të shënuar si kjo e flamurit. Erzen Zyberaj është atleti nga Kosova i cili në 28 orë vrapim përshkroi 260 km duke arritur në Tiranë. Në sheshin Skënderbeja është pritur nga disa tifoz, qytetar, atlet, por dhe nga autoritetet të Ministrisë së Sportit dhe Bashkisë së Tiranës. Zëvendës sekretari i Bashkisë Andi Seferi i akordoi medaljen e mirënjohjes dhe falënderimit atletit nga Kosova. Kampion kuqezi, këto troje nuk kishin pa dhe ti e arritet ta bësh këtë gjë. E dyta të falenderoj shumë sepse ky kryeqytet, kjo zemër e shqiptarisë ka pa që kanë ardhur nga të gjitha trojet. Kan ardh me makin, kan ardh me kal, kan ardh me avion, por me vrapje i pari që ka ardh në këtë nga Prishtina. Por si ndihet pos këti suksesi, ultramaratonisti nga Kosova, Erzen Zyberaj. Në ndina i përmbushër, dhe më dhanë jam i plotësuar plotësisht, jam shumë krenor për gjestin tim që e kom bosë, sepse njerë ju duhet kontribuj për vendin, për poplin e vetë, aqë saj, me asë mundësi sa i ka dhonë atyra, kështë që kjo është ajo ma e pak të që unë mund të bëj për poplin tim. Vlerësimet nuk i munguan edhe nga kolegët atlet dhe drejtues të maraton Tirana. Falinderit Erzen, sepse na ke bërë një dhuratë shumë bukur për mes Kosovës dhe Shqipërisë që jemi një, edhe realisht unë falinderit dhe gjithë familjarët që të kanë ndjekur, por gjithashtu ne të kemi ndjek gjithë kohës, kemi qenë kontakt, edhe realisht na ke bërë një surprizë si kjo paratë sot edhe si kjo fest për gjithë shqiptarët kudo që janë. Ishte një sfidë domthonë Erzeni që na krenoi të gjithëve ne të shoqatave të vrapimit në gjithë Shqipërinë, të gjithë komin shqiptar, ai në sot sidomos gjeti një ditë të shënuar, ditën e flamurit dhe na nderoi të gjithëve me këtë pjesëmarrje. Erzeni ka bërë festës flamurit, mendoj, dhuratën më të bukur të mundshme, duke ardhur me vrap për 260 km nga Prishtina në Tiranë. Kjo garë do të mbetet në histori si një gjetje në emër të sportit dhe jo vetëm në 111 vjetorin e ditës së flamurit.